nderuar gazetar, mirë se erdhët. Prezidentja Republikës së Kosovës, shkëlqësia e saj Zonja Vjosa Osmani dhe Prezidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen pas takimit do të kenë konferencë për media. Fillimisht do të kemi deklaratat e Prezidentes Osmani dhe Prezidentes von der Leyen, ndërkaq më pas do t'i marrim edhe pyetjet tuaja. Zonja Prezidente, fjala për ju. Faleminderit, e nderuar Presidente e Komisionit Evropian, të nderuar antarë të delegacioneve, të nderuar përfaqësues të medjeve, e dashur Ursula, edhe njëherë dëshiroj t'ju uroj mirëseardhje në Republikën e Kosovës dhe t'ju shpreh mirënjohjen tonë për vendosmërinë tuaj të pakompromis për të sjellë vendet aspiruese të cilat ndajnë vlerat të përbashkëta evropiane më pranë Bashkimit Evropian. Takimi ju sot u fokusua në planin e ri të rritjes për Ballkanin Perëndimor, të cilin e prezantoi Prezidentja von der Leyen. Krahas kësaj, kisha mundësinë që ta informoj Presidentën von der Leyen për zhvillimet e fundit në vend, si dhe për angazhimin e çdo ditëshëm të institucioneve tona për ta integruar Kosovën në Bashkimin Evropian. Plani gjithëpërfshirës i prezantuar sot i bazuar në katër shtylla shënon një hap të rëndësishëm drejt integrimit tonë në tregun e përbashkët evropian. Ndër të tjera, ky plan parashem mbështetjen e Bashkimit Evropian nëpërmjet rritjes së asistencës financiare për reformat të cilat duhet të ndërmerren në procesin integrues. Në takim shpreha mirënjohjen ndaj Komisionit Evropian dhe në veçanti për Presidentën von der Leyen, mekanizma që i dhan epilog përfundimtar liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës, duke filluar nga januari vitit ardhshëm, qytetarët tanë do të kenë mundësinë që ta shfrytëzojnë të drejtën e lëvizjes së lirë në zonën Schengen, çka do të çojë në rritjen e bashkëveprimit ndërmjet qytetarëve tanë dhe atyre të zonës Schengen në fusha të ndryshme të interesit të ndërsjellë, duke kontribuar kështu edhe në ndërtimin e urave të qëndrueshme mes Kosovës dhe BE-s. Që nga takimi i fundit, institucionet e Republikës tonë kanë vazhduar punën intenzive për ta vendosur Kosovën në majë të hartës globale të reformave, përfshirë ngritjen për 20 vende në indeksin antikorrupsion të Transparency International, performancën më të mirë në sundimin e ligjit si pas World Justice Project në vitin 2023, radhitje në vendin e parë në rajon të dytin në Evropë, sa i përket përparimit në të drejtat civile dhe politike si pas Freedom House, e shumë indekset të tjera ndërkomtare ku Kosova është kampione në reforma. Në gjashëm, Kosova vazhdon të jetë vendi me demokracinë më vibrante në Ballkanin Perëndimor, sa i përket demokracisë zgjedhore dhe të drejtave të tjera civile e politike. Gjitha këto të arritura dëshmojnë edhe njerë se Kosova tashmë është gati që të marrë hapin e radhës drejt së ardhmës për të cilën po punon çdo ditë, integrimin e plot në institucionet euroatlantike. Për ne e ardhmja në BE dhe në NATO nuk është vetëm qëllim, është motivi themelor që formson veprimet e përditshme të institucioneve tona. Si dëshmi për këtë të udhëhequr nga vullneti i popullit ton, institucionet e Republikës së Kosovës dorëzuan zyrtarisht aplikimin për antarësim në BE në dhjetor të vitit 2022. Në këtë drejtim, ne llogarisim në mbështetjen tuaj, zonja Presidente, për të marrë statusin e vendit kandidat në të ardhmën e afërt, në përputhje me qëllimin strategjik të BE-s për t'i hapur dyert për gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, bazuar në një proces të meritave. E nderuar Presidente von der Leyen, e dashur Ursula, vitin e kaluar Bashkimi Evropian mori vendime të rëndësishme duke i dhënë statusin e vendit kandidat Ukrainës, Moldavisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Këto ishin vendime strategjike të cilat rikonfirmuan përkushtimin e BE-s ndaj vendeve që jo vetëm kërkojnë antarësimin, por edhe i kundër përgjigjen sfidimit nga regjimet autoritare si që është ai i Putinit. Prandaj është rëndësishme që në mbledhjen e dhjetorit të këshillit BE-s, BE-ja ta avancoj edhe statusin e vendit kandidat për Republikën e Kosovës, gjithnjë në një proces të bazuar në merita. Republika e Kosovës dhe të sigurohet që qytetarët, bizneset dhe institucionet tona të përfitojnë nga qasja e hershme në tregun e përbashkët të BE-s, krahas harmonizimin e plot me agendën klimatike të BE-s e përqendruar në qasjen e instrumentet financiare të lidhura me marrëveshjen e gjelbër evropiane, si dhe qasjen e pjesëshme ose të plot në fondet strukturore të BE-s. Kjo qasje strategjike e BE-s së bashku me reformat dhe angazhimin nga ana jonë mund të sigurojnë që arritjet tona në procesin integrues të jenë të përhershme,
dhe përfundimisht të qojnë drejt antarësimit të plot. Të nderuar të pranishëm, në takim potencova edhe rëndësinë dhe nevojën e largimit të masave të vendosura ndaj Kosovës. Institucionet tona përgjatë muajve të kaluar kanë treguar jo vetëm angazhim konkret për deskalim të situatës, por edhe për kushtim të plot, për bashkëpunim dhe koordinim të vazhdueshëm me aleatët dhe partnerët tanë. Njëkohësisht, institucionet tona kanë tërmuar hapat e nevojshëm për të garantuar zgjedhje të reja e të lira, por për fat të keq adresa e këtyre pengesave vazhdon të mbetet në Beograd. Krahas sfidave kolektive globale, theksova se sfidat komplekse që po kalon Republika e Kosovës janë si rezultat i përpjekjeve destabilizuese të Serbisë. Vetëm në javët e fundit kemi qenë dëshmitar të këtyre ambicieve destabilizuese të cilat rezultuan me aktin e agresionit kundër Republikës së Kosovës me 24 shtator, e cila u krye nga grupe terroriste paramilitare të Serbisë. Siç e shpreha dhe presidentës von der Leyen, ne duhet të jemi të bashkuar për të refuzuar dhunën si mjet për arritje të qëllimeve keqdashëse, të cilat minojnë edhe vetë vlerat mbi të cilat është ndërtuar BE-ja. Kosova është e përkushtuar të respektoj kushtetutën e saj, e cila ofron të drejtat më të avancuara për komunitetet jo shumic, jo vetëm në rajon, por në gjithë kontinentin ton. Dhe në të njëjtën kohë, që të punoj me partnerët ndërkombëtar për të siguruar sundim të ligjit në të gjitha pjesët e territorit ton. Grupi terrorist dhe paramilitar që është i përfshirë në sulmin e 24 shtatorit, duhet të përballet me drejtësinë në Kosovë. Ne do të vazhdojmë të aplikojmë standardet më të larta për gjykim të drejtë dhe i bëjmë thirrje Serbisë që t'i ekstradojë të gjithë individët dhe zyrtarët që ishin pjesë e planifikimit, financimit dhe organizimit të këtij akti të agresionit kundër Republikës sonë. Pavarësisht sfidave të vazhdueshme me cilat po përballet Kosova, vendosmëria jonë për të shikuar drejt së ardhmës mbetet e palëkundur. Në këtë rrugëtim jemi bashkë me partnerët dhe aleatët tonë për të kontribuar drejt një Evrope më prosperuese dhe më të sigurt për të gjithë ne. Edhe njëherë faleminderit për vizitën tuaj, zonja presidente, si dhe për përpjekjet, për punën, mbështetjen dhe miqësin tuaj. Thank you very much, Madam President. First of all, let me say that we strongly condemn the violent attacks of September 24th. My deepest condolences to the family and the friends of the police officer. Such an attack is totally unacceptable. It clashes with EU values. Ai është në kundërshtim me vlerat e BE-s dhe kryesit duhet të sillen para drejtësisë. E nderuara zonja presidente, e nderuara Vjosa, është kënaqësi të jem sërish këtu. Ju faleminderit që na mirëpritët këtu në Prishtinë. Që në fillim lejoni t'ju sigurojmë që BE-ja është shumë e zotuar për të ardhmen të 6 vendeve të Ballkanit si pjesë e Unionit apo Bashkimit tonë Evropian, dhe përgjësia ime e parë është që Kosova ka bërë një progres shumë të qëndrueshëm. Ju përgëzojmë për punën e madhe dhe për pjekjet, posaçërisht në fuqizimin e demokracisë për mes reformëve tuaja. Natyrisht që ka edhe shumë punë për të bërë, si që është diskutuar dhe takimet tonë, për duhet të siguroj që ne këtë shteg apo rrugë do ta kalim se bashku. Në fillim duhet të flas pak edhe për liberalizimin e vizave. Më kujtohet shumë mirë viti i kaluar kur që të dy ne në një konferencë për shtyp bërëm një thirrje të fuqishme për liberalizim të vizave. Tani këtë vit duhet të them që kryesisht pothuajse ja dolëm, se është ky një hap shumë i avancuar që nga një janari kosovarët dhe të mund të shijojnë, gëzojnë lëvizjen e lirë në Bashkimin Evropian. Si pjesa tjetër e rajonit, ne dim që kjo është një mënyrë fantastike apo e mrekullueshme që ti përafrojmë njerëzit dhe është një gur themel shumë i rëndësishëm në përforcimin e marrëdhënieve tona. Dhe kjo vjen si rezultat i një pune të madhe për gjatë vitesh të një Kosove si që një dhe unë. Por është jemi e dytë është, ne duhet t'i përafrojmë edhe ekonomitë tona. Dhe këtë
Për këtë kemi punuar në të kaluarën, tash kemi edhe 30 miliard investime, planin e 30 miliardesh për investime në Ballkanin Perëndimor, natyrisht është duke u ndërtuar me shpejtësi, kemi korridorin e 10 që i lidh Juve, Serbin, Maqedoninë e Veriut, po ashtu edhe plani, edhe po ashtu impianti që po e bëjmë në Kosovë, impianti solar, vitin e kaluar, kemi kaluar në për shumë kriza të mëdha energjetike, ju kemi mbështetur me 75 milion euro, dhe shpresoj që kjo, deri diku ka përshpejtuar edhe atë ndikimin për avancimin edhe të bizneseve. Këto kanë qenë kohra të vështira, por ne vështirësit të i kaluam së bashku. Si që thash, më parë, ekonomi duhet i parafrojmë, nëse i shofim cifrat, ekonomia e Kosovës është tek 27% i mesatarës, dhe më thënë të BE-s, dhe më thënë ka shumë punë për të bërë, dhe më thënë duhet të arrisim punën e ekonomisë suaj, edhe kjo mund të bëtë përmes një plani, dhe duhet të fokusohemi, shtylla e parë është që ne duhet të hapim dhe tregot tonë në sektor të ndryshëm për bizneset dhe kompanitë të vendit tuaja. Pastaj kemi për dallim, në shtyllën e dytë presim që të hapni dyert për tregjet e Ballkanit Perëndimor. Kjo është shumë e rëndësishme, pastaj të kemi një treg të vetëm, pastaj të kemi një treg po ashtu regional që do të jetë shumë potencial i madh. Ai treg i regional mund të arrisë edhe GDP-n me 10% për të gjitha vendet nëse plotësohet ashtu siç pritet. Shtylla e tretë thotë për hapjen e këtyre, na duhet të kemi disa fusha, për shembull për Kosovë, për mirësimin e klimës, për biznese, për mirësimi i shkallësive të njerëzve, po ashtu duhet punohet në edhe më tepër edhe në prioritet horizontale, siç është fuqizimi i gjyqësisë, luftimi i korrupsionit. Shtylla e katërt po ashtu është e re. Me gjitha këto reforma që janë duke i bërë, investimet vinë në pyetje, natyrisht ne kemi një plan të ri të investimeve, që quhet investimet dhe reformat, dhe ky plan është duke funksionuar shumë mirë. Punon, nëse funksionon tek shtetet antare të BE-s, do të funksionon edhe shtetet e Ballkanit Perëndimor, jam i sigurt për këtë. Mendoj që ky plan i ri do të ngrisë ekonominë tuaj, para së gjithash do të krijojë vende të reja pune dhe do të mbështesë edhe çasjen apo hyrin e juaj në BE. Besoj që kjo është një ofertë e duhur në kohën e duhur. Unë thash që ky plan e ka mundësinë që brenda një dekade të dyfishoj edhe të ardhurat, edhe porosieme e fundit, të gjithë e dim që gjitha këto gjëra hapa për para dhe suksese vetëm nëse Kosova dhe Serbia do t'i normalizojnë marrëdhëniet e tyre. Natyrisht janë fushat caktura ku duhet angazhohen që të dyja palet bashkëpunojnë dhe ftojmë edhe Kosovën ta lansoj procedurën për pranimin e asociacionit të komunave që është betërsi draft, kurse Serbia duhet të pranoj një njohje, dhe më thënë de facto, dhe dialogu i BE-s është i angazhuar në bisedime. Kjo është mënyra vetme për të shkuar para, jo vetëm për t'ju qastur planit për rritje, por edhe një të ardhme për të cilën shpresojmë që Kosova do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Pyetje për presidentin Osmani dhe dy pyetje për presidentin. Dear journalist, now we'll have two questions for President Osmani and two questions. From Reuters, I want to ask you over here. I want to ask you how you could pledge more money to a country where you have introduced sanctions. So is there a plan to lift these sanctions and probably to add more sanctions?
Yes, indeed, what the President and I have discussed, and of course I will discuss it with the Prime Minister, kemi biseduar edhe me kryeministrin, kjo është që se çfarë mund të bëhet që masat të tërhiqen. Edhe këtu kemi edhe atë temën e një statuti draftit, projekt statutit për diskutime. Kjo që e them është diçka shumë teknike, por është një hap shumë i rëndësishëm drejt harmonizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo është vendimtare dhe natyrisht do t'i hap dyer për çështje në planin e rritjes. Jemi duke punuar në këtë, kjo është diçka ku të dyja palët duhet t'i ndërmarrim gjitha hapat e duhura për avancim të mëtejshëm, por është vendimtare që jo vetëm të mos kemi eskalime, por dhe ecim drejt bashkimit të BE. RTK. E duam Podvorica prej RTK-s, pyetja ime është për zonjën Osmani. Zonja Osmani, është plani për asociacionin që e ka sjell Pesqa në Prishtinë në harmoni me kushtetutën e Republikës së Kosovës? Si që e dini, me 21 tetor është dorëzuar një plan i ri nga ana e të dërguarve të posaçëm të Bashkimit Evropian, të shteteve anëtare dhe të shteteve të bashkuara të Amerikës. Aty parashihet që vlerësimin e kushtetutshmërisë atij drafti do ta bëjë gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës, kështu që unë nuk do të ngutesha me shpallë në përputhje me kushtetutën. Kjo është detyre gjykatës kushtetuese dhe është institucioni në Republikën e Kosovës që e bën atë vlerësim, natyresht në qofse asaj i paraprin akti i nënshkrimit apo miratimit atij draft statuti si që parashihet aty. Që këtë vlerësim duhet ta bëjë gjykata. Vazhdoj me pyetjen tjetër, vetëm prezentonu i lutem Top Channel. Leonita Bajrami, Top Channel, pyetje për presidentën von der Leyen. Përderisa Kosovës po i kushtëzohet heqja e masave me themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, a duhet me u kushtëzu në farë forme rruga përpara edhe Serbisë, a duhet me pas sankcione ndaj Serbisë, ku presidenti serb Aleksandar Vučić thotë se nuk do e respektoj marrëveshjen bazë për normalizim të marrëdhënieve. Of course, de-escalation always requires that a natyrisht që eskalimi kërkon që të dyja palët të shprehin, dhe më thënë, gatishmërinë për mos eskalim. Prandaj, unë këtu në Kosovë, pas Kosovës do të udhëtoj për Maldiv fillimisht, pastaj edhe në Serbi, natyrisht që do të diskutoj edhe hapat e domosdoshme edhe për Serbinë, për njohjen de facto të Kosovës, do të diskutoj edhe me kryetarin se si kjo mund të materializohet, kjo duhet të bëhet pas një pyetje. And we'll continue with the final question. Bojim Zari, që redo të televizionin së të një. Zonja von der Leyen, për ju një pyetje dhe zonjën presidente Osmani, fillimisht për të ndëlidhur me kolegen, do thotë si planifikon bashkimi evropian që ta detyroj Serbin për një marrëveshje normalizuese që ju fletet pak më parë, që është rruga e vetme drejt bashkimit evropian. Kemi kryeministrin që ka pranuar në shkrimin një marrëveshje ku bën pjesë edhe asociacioni, por presidenti serb vazhdimisht kundështon pavarësinë dhe antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. A mos po tolerohet Serbia nga BE-ja në këtë rast, sepse ka vlerësime edhe të politikanëve kosovarë për një gjë të tillë? Dhe zonja Osmani, a e keni lexuar draftin që kanë dorëzuar pesha diplomatike? A mundeni me garantu të paktën atë që a keni lexuar deri më tash që është në harmoni me kushtetutën e Kosovës? Faleminderit.
është shumë e rëndësishme të kemi marrëdhënie shumë të mira dhe komplekse. Pika kryesore që e kemi në diskutime mes vete me shtetet e Ballkanit Perëndimor, me Kosovën dhe me Serbinë, dhe kjo është se si mund të parafrohemi natyrisht që të kemi edhe një hyrje në BE. Dhe për këtë parimet kryesore, vlerat kryesore duhet të respektohen dhe zbatohen. Dhe prandaj është në zgjedhje e shteteve nëse dëshirojnë që ti përmbahen dhe të gjitha të efekteve që kanë, ekonomisë, fondeve, investimeve, mundësive më të mëdha për biznese, pra është zgjedhje e një shteti nëse dëshiron, apo nuk do të hyjë në rrugtimin ton të përbashkët. Edhe ka shumë shtytës të cilët mund të bëjnë që të fitohet kjo garë për të ecur para, edhe ku të kemi edhe parimet të përmojnë parimet të BE-s, të kemi normalizim, dhe atyri që kemi një historik shumë të madhë pas vetëve, zgjerimin, shumë vendeve që me vullnet të vetë janë futur edhe në BE, është histori e pisë, e paqes, normalizimit. Pra ndaj, ky është si parakusht që të mund të bashkohemi BE-s, por thash që natyrisht që edhe shumë gjërat e tjera duhet të përmbushen. Për draftin e statutit, si që përmendit edhe ju me të drejt, në takimin e fundit në Bruxelles, Kosova ka treguar gjithë gatishmërinë që të organizohet një procesin në nënshkrimit, ku do të filluaj me marrëveshjen bazike, sepse aty rregullohen shumica e gjërave, po përfshirë edhe aneksin dhe draftin e statutit. Natyrisht që e kam lexuar, jo vetëm lexuar, por analizuar me vëmendje të thellë, gjerë e gjatë, mirë po vlerësimet e mia do t'i jap edhe me shkrim në momentin që ndodhin hapat e paraparë, pra në qoftë se kemi proces në nënshkrimit, pastaj kur shkon ky draft statut në gjykatën kushtetuese, si presidente Republikës do t'i dërgoj të gjitha komentet me shkrim, se cilat pjesë të ati drafti e vlerësoj si presidente, si institucion duhet të sqarohen në mënyrë që zbatimi të jetë në plotni të plot me kushtetutën tonë. Pra si që thash edhe më herët në pyetjen paraprake, nuk do të ngutesha të bëj vlerësime për përputhshmërinë, për deri sa kjo është detyrë e gjykatës kushtetuese paraparë edhe në vetë atë proces, pra nuk mendoj që është serioze që tani të shpallet në harmoni apo jo, sepse kjo detyrë do t'i takoj ekskluzivisht gjykatës kushtetuese, por ju siguroj që si president e Republikës do t'a dërgoj qëndrimin tim me shkrim në qofse vim derit ajo pikë, në qofse dërgohet natyrisht statuti në gjykatë, por është një proces paraprak dhe Republika e Kosovës, si që sigurova edhe presidentën von der Leyen, ka treguar gjithë për kushtimin e saj që ta zbatoj marveshjen e Bruxellit në tërsin e saj, sepse ajo ka kuptim vetëm në tërsin e saj, jo vetëm me copëza, në qofë se zbatohet në tërsi, dërgon tek njohja de facto, si që e përmendi edhe vetë presidentja von der Leyen, si që kam përmendur në deklaratën e fundit, edhe liderët evropian që ishin të angazhuar në takimet e fundit, dhe kjo hap rrugë për paqe, më shumë stabilitet afat gjatë, dhe në drejton qartë edhe dek tek njohja de jure. Pra është shumë me rëndësi që të kërkojmë që të gjithë që marveshja të zbatohet në tërsi, të zbatohet sa më shpejt, sepse si që kemi mësuar nga historia, momentumi është shumë me rëndësi. Dhe momentumi që e përmendi presidentja von der Leyen, pra i takimit të dhjetorit, ku Kosova dhe i gjithë rajoni mund të përfitojnë shumë nga pakoja rritjes ekonomike, është një i till. Kosova ka treguar për kushtimin e saj, Kosova i beson aliatëve të saj, Kosova dëshirojnë ta ecë këtë rrugë bashkë me aliatët, por naturisht kemi nevoj për ndimin aliatëve tonë, që edhe Serbia ta bëj pjesën e saj, edhe ajo të zbatoj të gjitha ato që i ka premtuar, si që potencuat ju me të drejt, duhet të ketë një plan konkret, se si arrijet deri të zbatimi tër marveshjes, jo vetëm pjesës e Kosovës. Të ndërruar me ka që përmbytën këtë konferencë, falem deri për banën të uajë.